Te punimi dytë është metoda ullëmtimit. Po e tregon për mbajtjen e librit të cilin po e prezanton për herë të parë. Por botimi me titullin Analiza biomekanike në kthesat e slalomit me skitare litar është tëra në gjuhën angleze. Profesori Aziz Dujaka bëhet i pari që libri i botohet nga një shtëpi e huaj në këtë rast Lambert. Aje promove atë në ditën kur Fakulteti Edukimit Fizik dhe Sportit e feston 38 vjetorin e themelimit. Tuhet që jemi të interesur me botu libri dhe të doktoraturën, a faktikisht ta kanë shpjetu vetë në punimit të. Dhe të shini me 16 mars që viti, edhe ta botuin si libër të printuar. E kjo date ka një vend të posaçëm të dekani i dytë prej themelimit të këtij institucioni. Jam i emocionum për stepërmi, më befasoj dekani. Ndërsa aje aktual, Musa Selimi tregon për planet që ka në vazhdim me Fakultetin e Edukimit Fizik dhe Sportit. Jas vendit tonë për studentën tonë që pajisen me njohuri të ndryshme me institutin e për ullumtime shkencore në kuadrë të fakultetit tonë dhe të jenë baze mirë për ambientet e reja të fakultetit. Marrëveshjet e bashkëpunimit me shumë universitete evropiane deri në Amerikën e Largë. Megjithatë, rektori thotë se është mirënjohës për punën që është bërë deri më tani, ani pse objekti nuk ofron kushte. E kuptoj që kushtet e keni vështira, më mzihym. Mirë po, edhe në këto kushte që kanë keni arrit pikrisht këtë porosinë e profesorëve ta çoni shumë lart që të kemi rezultate. Por një profesor amerikan tregon për rëndësinë që ka Fakulteti i Edukimit Fizik dhe Sportit në përgjithësi. Është rëndësishme mënyra edukimit që ndodhë pikërisht në këtë fakultet për të ndihmuar jo vetëm këta student, por të gjithë universitetin për të larguar prej zakuneve të këqija dhe për të bërë fizikisht aktiv. Dekani fakultetit ndau edhe mirënjohje për profesorët dhe ata që kanë kontribuar në zhvillimin e këtij institucioni gjatë 38 vjetëve.